Për të dashur dhe gjuës të Radio 1, mirë se vini në emisionin në këtari i librit. Ashtu si në dy emisionet para ardhuse, edhe sot do të flasim bisirin e librave fuqia e mendimit pozitiv. Në emisionin e sotëm, do të përshëndrojemi të klibri i tret dhe i fundit të kësaj sirie. Libri fidhon me thënjen. Në rethana normale, përse cilë njëri është e mundur të jetë pozitiv, por fuqia e vërtet shfaqet atë të herë, kur njeri u përbadhet me ndonjë nga sfidat e jetës dhe prap mendon pozitivisht. Dadhimi në mes mendimtarit, mendimit dhe të menduarit bëhet i qartë në këtë liber, ku autori shkruan se mendimtari është personi që vë në përdorim trurin, duke patur mundësin të zgjedh në mes mendimeve pozitive dhe negative. Mendimtari, thot a është si bujku që vendosë se qfar dhoj prodhimi dëshiron të marë, pastaj zgjedh farën që do të mbjedhë Pastaj, e ujit dhe kujdeset për të gjeri sa të marë prodhimin që dëshiron, edhe në fund, a i do të marë prodhimin e farës që mbodhi, e njëjta gjë ndodh edhe me mendimtarin. Për mendimin, a i thot se gjdoj gjë që egziston e ka në fidhen nga një mendim, i cili më pas është kristalizuar në mundësi, pastaj në objektiv, pastaj në vëprim, dirisa është bërë realitet. Ndërsa, për të menduarit, thotë, Kur mendimtari vendos të zgjithë një mendim të caktuar, qoftë negativ apo pozitiv, a i e dhe më atë mendim në trurin e ti, dhe në këtë pik, mendja njëhet më atë mendim dhe analizon nga të gjitha anët. Pastaj i e plojqik dhe kuptim, bazuar mbi informacionet të njashme që gjendën të ruajtura në kujtesën e personit. Pastaj mendja bën krasimin me skëti mendimi dhe mendimeve të tjera të njashme, dhe së fundi, mendja bën një kërkim, në të gjitha skedarët mendor, rreth që fardoj informacioni që e mbështet mëndimin, të cili një riu e ka vën në trurin e ti. Pjesën më të madhe të librit e zëtë rajtimi strategjive të mëndimit pozitiv, ku strategjit që a i përmend janë. Strategjia ndryshimit të së strategjia e shembulit ideal, strategjia personit tjetër, strategjia ndryshimit të përqëndrimit, strategjia pakësimit dhe eshtimit, strategjia e ripërkufizimit, strategjia e pjestimit, strategjia e vlerës së lartë, strategjia e alternativave, si dhe strategjia autogenike. Letë ndalemi pak të kë strategjia ndryshimit të së Në një fragment të librit, autori shkruan a është e mundur të ndryshojmë të kaluarën? Me këto pytje, e fidoj diskutimin gazetari i një kanali të njohur satelitor në një program që po transmitohet drejt për drejt. Unë thash, nuk mund të ndryshojmë të kaluarën, sepse është diçka që ka kaluar, por ne mund të ndryshojmë botë kuptimin ton dhe i përvojave të së kaluarës, dhe të mësojmë prej tyre, pastaj të bëjmë ndryshimet që duam dhe të imaginojmë vetën tonë si kur këthehemi me kujtes në të kaluarën edhe një herë tjetër. Në të njëjtën situatë dhe veprojmë në të plotësisht ashtu si shtë të dëshironim dhe kështu ne e ndryshojmë realitetin nga sfidë në mjeshtëri dhe eksperiencë. A i tha, ka shleht? Unë i thash, leta provojmë së bashku këtë. Kujto një përvojë të ndë negative dhe mendo se si ishin djesit e tua. A i tha, me dhe gjitha situatën dhe ndjesit e mija ishin dhe vazhdojnë të jenë negative. Unë i thash, nëse supozojmë se koha të këthen pas dhe të merë edhe një herë por në të njojtën situatë, si thua ti, a du të veprosh sërish njësoj si herën e parë? A i tha, naturisht që jo, sepse unë kam marë mësim nga ajo që kanë dodur dhe do të jemë më i zoti dhe më i përgaditur. Unë i thash, imagino si kur këthehesh me kujtesën tënde në atë përvoj që ishte negative dhe vepro në të si pas mjeshtërive që i ke mësuar prej saj. Ashtu bëri dhe tha, ndjej si kur e kontroloj plëtësish situatën dhe si kur jam shumë më mirë se herën e parë. Unë e pyeta, tani mendo në atë përvoj që ishte negative dhe më thuaj. Qfar është gjoja e parë që të shkon në mëndje në lidhje me të, dhe cilat janë djesit që ke. A ju me ndua dhe tha, gjoja e parë që më shkon në mëndje, është se unë kam kontrodhin e plot, djesit e mija janë të qeta dhe plotësisht të balancuara. Unë i thash, kështu pra, ti tani përdore strategjinë ndryshimit të sëkaluarës, e cila të ndihmoj të ndryshosh bot kuptimin tëndë për që farë ndodhi, dhe kështu u qlirove nga ndjesit negative. Për vetësove mjeshtërin Dhe kështu, ajo përvoj nuk mbetet më një sfit, por u këthyë në aftësi. Librin dhe një kosisht këtë seri, autori e mbyth me fragmentin e tituluar Mesaj nga një mik. Që prej sot? Vërej me ndimet e tua, para se ato të kthehen në përshëndrim. Vërej e përshëndrimin tënd, para se a i të kthehet në ndjesi. Vërej ndjesit e tua, para se ato të këthehen në siedhje. Vëreje e në tënde, Para sa ajo të kthehet në rezultate, vërej rezultatet e tua para se ato të përcaktojnë të ardhmen tënde. Ti nuk je titulli që ja ke dhënë vetes, ose që ta kanë vënë të tjerët. Ti nuk je depresion, shqetësim, demoralizim, tension apo dështim. Ti nuk je mosha jote, apo pesha jote, apo pamja jote, apo përmasat apo ngjyra jote. Ti nuk je shkuara, as e tashmja dhe as e ardhmja. Ti e krijesa më e mirë që ka krijuar Zoti. Nëse cili do njëri në këtë botë ka realizuar qëfar do dhe gjëje, edhe ti gjithashtu mund të realizosh atë gjë, madje edhe më mirë se aji. Dhe kujtoj e gjithmonë se, nata është fidhimi i ditës, dimri është fidhimi i verës, dhimbja është fidhimi i rehatis, sfidat janë fidhimi i mirësis, dhe optimizmi është fydhimi i forcës personale. Pra ndaj, jetoj e qdo qastë si kur të ishte i fundit i jetës tënde, ndë, jeto me dashurin tënde për Zotin. Jeto naturisht, si pas virtyteve profetike, jeto me shpres, jeto duke u përpjekur, jeto me durim, jeto me dashuri dhe qmoj vlerën e jetës. Të dashur dë juës, kjo ishte gjithë shka në kishin përzjedhur për të sil të kjuë, Mirë të gjofshim me libra të tjerë.